një sulm brutal, më i rëndin ndaj popullsisë hebraike që nga Holokausti, dhe një sulm i cili i hapi rrugën gjithë kësaj drame në Bijet Mesme, me luftën në Gazë dhe më pas edhe për përshkozimin në Liban dhe më gjerë. Mendoj se eliminimi i tij tashmë krijon një dinamik të re dhe ofron mundësi të pak në përndërmjetësit ndërkontar, Shtetet Bashkuara, Katarin, Egjiptin, të cilët kanë qenë mjaft aktiv dhe mjaft të angazhuar në këtë proces, për të krijuar sado pak hapësirë për të gjetur një zgjidhje për përpendjet në rastet të cilët kanë më shumë se një vit të cilët mbajnë aty, dhe për të dhënë mundësinë popullsisë së Gazës për të marrë atë ndihmë humanitare që nevojitet për të lehtësuar sado pak dhimbjen dhe këtë situatë dramatike që ka një kost mjaft të madh dhe njerëzore dhe shoqërore. Zotë Çipa, kur u vran komandante e Hezbollahut apo edhe të Hamasit pak javë më parë, u tha që u vran edhe pasardhësit të tij. Tani ne flasim për kreun e Hamasit. Nuk i ka lënë ai 1, 2 apo 3 pasardhës të tij? Po, është e vështirë, në fakt, duke marrë parasysh se është në gjendje lufte dhe normalisht zinxhiri i komandimit nuk ruhet gjithmonë për shkak të vetë konditave në cilat në cilën zhvillohen këto ngjarje. Ende ka një vojë, pak që se referohet në raportime më fundit, ende ka një vojë pasigurie në raport me kush do të jetë pasues i tij drejt për drejt, që se ka pasur një përzgjedhur apo që se do të jetë një pasues i cili do të vijë tashmë nga në mënyrë organike nga pjesa e mbetur aktuale e Hamasit, por gjithsesi nevojitet një qasje pak më e gjerë për të arritur një eliminim të plotë pak në politikë të Hamasit, në mënyrë që të mos ketë mundësi kjo organizatë për të mbajtur kontrollin ndaj Gazës dhe për të shtruar këtë lloj presioni që është diabolik për vetë popullsinë civile aty dhe që i shkakton një kosto mjaft të madhe të gjithë rajonit që ose shikojmë këto ngjarje këtij viti të fundit. Nuk do i qaj njeri humbjen e sinuar, por nga ana tjetër nevojitet që tashmë të ketë realisht një zgjidhje dhe politike pas kësaj fitoreje ushtarake në teren, në mënyrë që të krijojnë bazat për stabilitet, për sigurinë e Izraelit.